Sonja Mamaqi ishte 16-17 vjeçare kur për herë të parë ndodhet në një shesh gjërimi dhe aty shikon dhe zbulon që kamera është një objekt i çuditshëm dhe i magjishëm. Kanë qenë horizontet e hapura në Durrës? Po, ka qenë në viti 65. Ne të rinjt kishim një orë pushim e vrap, do shkonim në port të Durrësit, shikonim si gjiroj, si bëj aktorët. Ajo që më bëri më shumë për shqipje, që më bëri të dashurohesha mbas filmit, ishte në momentin kur këta mblidhin materialet e 4-5 ditve, i binin në Tiran, i lanin dhe i qfaqnin në portin e klubit në ekran. Dhe çuditesha se si nga një kuti, se kuti më dukej e vogël, dilte filmi në ekranin e madh, dhe kjo më duk një magji. Mitat Fagu, regjizor, jo, Kinas, ka qenë aty? Mitat Fagu ka pasur një ndikim? Po, Mitat Fagu ka qenë asistent operator i filmit. Dhe unë tash duhet të lidhesh me ndonjë që si mund të hyj të shoh filmin dhe i them Mitatit, mua më ka çuditur kjo, ka mundësi ty të shoh materialin? Një moment, Sonja, ju më keni të reguar që ndodheshit midis dy pasioneve, para se ti vini të kamerës, midis mjekësis edhe sportit, o, basketbolit. Po, se që në klasën e tretë fillore jam marrë me basketbol dhe basketbolin e kam filluar në Gjirokastër duke qenë babai sekretar i parë dhe të kërkonin të ngrihej një ekip i femrave, por mentaliteti ishte shumë i vështirë, sidomos në këto qytetet e vogla. Dhe babai tha do jap shëmbullin personal me vajzat e mia dhe vazhdova deri në moshën 20 vjeçe që u fejova. Hyra dhe profilit punës të kinematografisë që nuk më linte kohë. Po vajza e sekretarit të parë për artet dhe kulturën Dashnor Mamaqit e kishte të lehtë që të zgjidhte të realizonte ëndrrën e saj. Është vërtet që tash t'jemi realist, se shumë veta kur shkruajnë autobiografin, mua më duket më shumë se kur i zbukurojnë ose i zmadhojnë gjërat, por njeriu duhet t'jetë realist në ato që thotë, dhe kjo që një privilegj, se ishte shumë e vështirë të filloje operatore në kinostudio. Ishte momenti në 1967, kur hapen disa reparte të reja, dhe hape dhe ky kurs për operatorë? Po, jo, atëre filloj të zgjeroj kinostudioja, se filloj prodhimi filmave artistik nga 2, 3, 4. Erdhën shumë vajzat të reja për repartin e zërit, për montajin, për grimin, në profilet e shkollave që kishin. Për shumull për grim erdhën nga liceu artistik, në formuluse muzike, po nga liceu artistik të degës muzike. Në repartin e zërit erdhën nga Politeknikumi. Kështu që u krijua një grup të rinj, midis tyre, unë kur erdha gjithmonë me piksynimin që do filloja operatore dhe që mos më lini një femër të vetme, më thanë, atëre zgjidh në një nga këto vajzat e reja që kanë ardhur, dhe unë asa me Diana Diamantin. Diana Diamanti ishte një vajzë që në atë periud kështë ardhë në kinostudio që të filon të për montazhjere ishte dhe figurante të filmin nga të një vdekjen. Një vajzë simpatike me një gërshet të gjatë. Patëm një rrugë të përbashkët deri sa bëm në shkollën kursin 2 vjeqarë dhe të dyja u paraqitëm mirë në kurs. Pun tjetër pasa që na shikoni një qik me sy jotë të këndshëm edhe kolegët dhe si është e mundur që femra ta bëjnë kur kjo është punë e vështirë dhe për meshkujt. Me gjitha të ne, unë them që e përbaluam dhe arritëm lam emër të dyja në filmin shqiptar. Hamdi Ferati është një emër me rëndësi për ju, për fillimet tuaja. Edhe për fillimet e ish studios e filmit, është nga kronikanët e parë, a i vetë kështë e filluar si autodidakt në ndim të operatorve italian gjatë luftës. Kalon në arkiva tona pamjet e historike të zbritjes e qeverisë komuniste në Tiranë. Cili ka qënë roli Hamdi Ferati të kjo, Sonja? Nuk më fsheu asë që nga zanati. Në qofë se këta që ishin më të rinjë se Hamdiu nuk ta jepnin zanatin, po duhet ta vidhje, a i thoshte, unë do të japë zanatin të mamë si vajzës time. Me Hamdi Feratin keni një kronik të gjatë, Fura,
është kompleksi metalurgjik në Elbasan, që akoma nuk ishte bërë kompleks. Jemi në vitin 1970. Pa. Është një reportaj, kronik, midis dokumentarit. Po, ishte midis dokumentarit dhe reportajit. Dhe në vënd të shtëpive përdhese të njohura kudo, në emrin shtëpi Elbasanase, ngritën palate shumë katëshe. Aty nuk arroj një femër, një gocëre, ishe një 18-19 vjeqe, e cila jepte një vingji lartë, që ishte me një dorë. Dhe ngella këshu u shtanga në moment se më qëlloj që duhet tipja në vinç që të bëja një plan të përgjithshëm. Kishe skena që jo digjesh i një ushkiste e ekuri nga... Aksidentet të rënda. Aksidentet të rënda të të mërshme, por me gjithë të punonin me gjithë shpirt. Sonja, ju pse zgjodhët kronikën dhe jo filmin artistik apo dokumentar? Unë isha një femër, më vonë u fejova, u martova, u bëra nën e dy vajzave. Dhe kështu preferova kronikën, duke qenë shërbimet më të shpejta 2-3 ditore, ose brënda ditës shkoj e vje. Kurse Diana Diamanti punoj, do me thënë, me filmat dokumentar, ishte akoma beqare në kohën që unë kisha krijuar familje. Tashti besoj se makinat janë rregull. Ulagja dhe ti më i mira. Ju keni kaluar një moment shumë të vështirë sot, po unë kam filmuar gjëra kaq të bukura sa. Mira, filloj të mësot me vishtërësit tona. Se jo? Duke qënë një tip shumë qapkënë, shumë e shkathët, më dukej më e bukur kronika, diçka e shpejt, diçka jo një gjëmë paka shumë e qetë, më monotone ose e organizuar, se kronika kishe potiku momentit të iku. Për shumëllë në Korjen e Grurit, në kur vinin delegacionet, kur shkojen në për kongrese, kur shkojen në për ndeshje, ishin të gjitha materiale bruta. Dhe duhet të kapje ti momentin, ajo ishe pësaj syri jotë që duhet të kapë të momentin. Bëhet fjallë për një produkt që realizohi me porosin e strukturave politike, vetë kino studio gjithashtu ishte në një kontrol. Ju, Sonja, ishit një njeri besuar për gjyruar këtu? Që këmgullja ime, që doja të gjë, dhe ndëryrja me sa duket emrit të babajt. Sepse në listën e gjatë të kronikave që ju keni gjyruar, Njishi është një kronik në Kuvendin Popullor. Mbledhjet e byros politike, kongreset, ju keni gjuar shumë të tilla. Po, është e vërtet edhe se ishin shërbime brënda Tiranës dhe ishin brënda ditës. Gjatë kohës që bënim kursin, edhe punonim, edhe mernim në njerë, me që thash që isha me Amtiferatin, më jep të kamerën të gjiroja, duke patur besim që vetëm këshu mund të mësoja. Dhe në 68-ën që fillova të mam të gjiroja, ka qenë Kuvendi Popullor. Dhe më thëmë puna ju e pare pavarur si operatorë? Po, si operatorë. Me gjithatë nuk ishe, kjo është që nuk ishe një operatorë vetëm, ishim 3-4, emri atje mund tjeti 3-4 operatorëve, se cili ka filmimet e veta. Për shumë, një operator do merej vetëm me planin e përgjithshëm, një do merej me portretet, një do merej me transfokatorin, afro, largo dhe zërin. Dhe emocionet kanë qënë shumë të mëdhaja. Jo vetëm emocionet kër u gjirua, por emocionet e operatorit vazhdonin deri sa dilte materiali bruto. Në 72-shin, ju jeni operatore ose në grupin e gjyrimi që shoqëron e Mberhoxhën Malsinë e Madhe? Po, ka qenë kongresi gruas dhe me disë operatorve tjeri isha dhe unë. Kur gjyroje ju dhe hejsi e Mberhoxha, një operator, qëfar duhet kishe parasysh? Ta nxirte sa më të bukur, sa më të qeshur, sa më madhështor si figurë. Shoku Mberhoxha. A i flet për malsorët, për ditët më të mira që po vinë për bjeshkët e Kelmendit, ashtu si dhe për gjithë Shqipërinë. Shoku Enver këshillon kooperativistët që djemë të vajzat e tyre
të ndjekin me kujdese dashuri shkollat, pasi pa shkolla, pa dituri, nuk mund të ecet për para. Ajo gju që ne shikojmë në kronikën në fjalë, në tullëtim të Ember Hoxhës, në Malsinë e Madhe, dhe një mori portretesh të njerëzve, të popullit, që janë gjithashtu portretet tradhtare, sepse tregojnë edhe gjendjen e njerëzve. Ju e shikonit këtë kontrast me zgjus që përdorte udhëheqësi, që përdorte udhëheqja? Jo, në ato vite jo, t'jeme sinqertë. Në ato vite, këtë e kuptova kur ika në internim. Kur u largova nga Tirana, më kupton që vajta në internim dhe pata shumë mundësi që të shkoja të prashisja Misrin, Grurin, dhe shikoja fshatarët edhe femrat që vinin në Kornin, Grurin ose Misrin me kaq kosë dhe katër fishuj. Dhe anin atë bukë, ma të dhe thoshe si është mundur që ne në gënjeni thoshin që nuk vuan populli, nuk bën populli, është kudo bereqet. Vetëm një erë më ka bërë përshtypje, zhgënjimi, që po e them sot për erë të parë, në kongres që thoni ju të gruas, kur u bëj inaugurimi ujësjellësit, u vendos që Enver Hoxha me Mehmet Shehu, këta do shkonin në shtëpitë e disa fshatarve, por shtëpitë të regulloheshin për para, pastroheshin, vendosen. Mehmet Shehu gabimisht në vend që ta drejtojnë tek shtëpia që duhet, ku ishte porosia, gabimisht e shtëpi në një shtëpi që nuk kishte ku ta vinin. Një shtëpi e varfër, nuk kisha as kafe për t'i bërë aty dhe unë u detyrova, nuk kam xhiruar, kam dalë jashtë dhe bëri një kështu midis, do me thënë, këtyre oficerave të sigurimit e këta që ndiqnin këto gjëra, si u bë kjo gabim e shu, por Mehmet Shehu ka qenë një tip që nuk i pëlqente shumë të ekspozoj në përfilma, ka qenë karakteri ti kjo, dhe nuk u bë problemu, u shua do me thënë aty për aty. Sonja, ju e keni braktisur, u detyrua ta braktisin të alinit kamera në dhjetor të 74-s? Po, në 27 dhjetor të 74-s. Unë isha... Sa po ishte goditur dhe dashnor mamashi? Sa po ishte goditur bëbaj dhe... Biles, unë nuk dija gjë se këto gjëra ishin këshu si nën rogoz. Atëherë unë kisha xhiruar dhe takimin që kishte Enver Hoxha me zgjedhësit e Tiranës. Kur shofë që babajnë e kishin hequr nga filmi, babajnë e gjej shumë të mërzitur në shtëpi, nuk e haroj atë skenë dhe të ashti, babaj unë mbështet e këmurin në koridor dhe tha, unë jam i pafajshëm, nuk i kam prekur asnjë fije floku këti popullit dhe partisë. Juve dregoni që nuk keni rojtur në emrin tim. Këto kanë qenë fjalët e fundit që unë dëgjova nga imat, të cilin pasaj më pas 4-5 vjetëve kam parë në Burg. Në këtë periudhë, më pas iku familja, më thrasin në Komitet Partisë, më thënë Sonja, do largohesh nga Tirana, më kanë thiru në datën 25 dhjetor, në 27 duhet bësh gati se do ikësh në TPL-n. Kam bërë gati plaçkat vetëm duke qarë, me dy fëmijë të vegjël, dy vajzat, Entelën që ishte 3 vjeç e gjysë dhe Oltën që ishte 8 muajshë. I më shoqë në moment, do me thënë sa kishë, doli kjo që u oqë nga filmi, diçka ka ndodhur, dhe i më shoqiku fare, e kam ngritur gjithë plaçkën vetëm, në majtë kamionit, kaluam nga një fshat buz që quhet buzi i Tepelenës, kishe rënë të borë, nuk dija ku i kisha i organet, bë tani e kam marrë një qylym që e shtroja për to, kam buluar vajzat, derisa arritëm në Tepelen. 16 vjetë aty, Sonja? 16 vjetë, mu caktua që do punoja fotografe. Fotografe komunales? Fotografe, por puna tje ishte menor.
unë fshatrat e Tepe Elenës nuk I njifja dhe nuk mund të shkoja në fshatrat të largëta që të fotografoja të vjetë punoja duke menduar që ishte 25 lekë të vjetra atere, një fotografi dhe tish për blim punë merje 30 qindarka, sa ishte një bilet autobuzi. Po shikonit tani një anë tjetër të njerëzve, Sonja, që nuk ishin ashtu si që shfaqni ju në kronika? Po, po atje yra tamam në jetën e njerëzve real. Nuk ishe realiteti ajo që të regonim. Të regonim, do me thënë, një realitet të maskuar, të cilën s'kemi patur ndosha kura ajo atere të themi, por ka ekzistuar. Që merë një vesh që ka ardhë kino studio, vishuni me robat më të mira. Në metalurgji, ju nxirnim nga magazina robat që ju vishnim punëtorve që të dilin mirë në film. Kështu që gjithmonë ka pas një... Iskenim? Iskenim. Ka pas një iskenim. Këtë duhet të apranojmë. Diku ka një portret gruaje, po mirë ditoreje, mos gaboj, në stadionin ku ju filmoni një ndeshje për Kupën e Republikës. Po, nuk e dipë se më përshtypje një portret gruaje, dhe gjitha të mori burash. Ka qenë në Shkodër. Është rasi. Po, po, është rasi, po në Shkodër kanë qenë gjithmonë në sport dashës. Dhe kanë qenë një, në gjithë stadionin mund kanë qenë një 5-6 femra dhe mua më bëri përshtypje kjo gjë dhe u përqendrova. Dhe e keni fiksuar atë? Fiksuar atë portret femre. Sporti ka qenë një fushë që ju keni pëlqyer ta xhironi? Po, më ka pëlqyer se jam marr vetë në basketbol, do të them po tash që kam filluar që në klasën e tretë dhe vazhdova deri në moshën gati 20 vjeçë. Humbje e thelli dëshpëroj, por nuk i dekoroj sportdashit Shkodran, ndonëse në një mod të keq me shile. Sonja, sot flitet shumë për diskriminimin në bazë të gjinisë, diskriminimin ndaj femrës, për të drejtat e femrës. Ju besoni që femrës i bëhen pa drejtësi vetëm nga që ajo është femër? Nuk mund ta quaj diskriminim, se është një çikë fjalë rënd. Mund të them që gjithmonë si e keni ndjerë ju pa, për provoja personale. Femra akoma tek ne nuk mund të eci me këmbët e veta. Akoma. Dhe kjo është, sidomos në artë, në sport, ndjetë shumë tepër. Gjithë bota më duket se është shtet maskilist. Duhet të jesh shumë e fortë, duhet të jesh këmbgulse, që e bëj dhe e bëj. Ju më përmendët një moment shumë domethënës, kur jeni kthyer në kino studio, kur jeni rikthyer në mars të 91-shit, por në një situatë tjetër, një pardon publik nga ana e Viktor Gjikës. A, fillova në filmin Vizat e Morë të merresha me gjitha kolazhet, me kukla, me plastelin, me karton i lirë, me të gjitha llojet, atëre filloj të më pëlqente, sidomos me kukllat lira në tavolinën është një lloj si filmat artistik, vetëm që luhet me kukllat, që mund të ndryshoje dritën, mund të ndryshoje... Pas që edhe kolegët në një farë mënyre kishin ndryuar mendim apo qëndrim tani ndaj po, të kaluarës? Unë nuk e harroj Viktor Gjikën. Ju bë festivalin ndërkombëtar i filmit dhe me Stefan Taçin morëm çmimin e parë dhe Viktori ishte kryetari i komisionit. Unë them të drejtën u emocionova shumë, se punova një jetë të tërë atere, punova dhe të shimrapa dhe nuk të thoshin asë falimderit për punën që bëje. Viktor Gjika, qoju Sonja tha dil këtu, tha, unë tha kam qenë një ndër ata që e kam sulmuar Sonjen bashkë me Dianën që nuk bëheshin operatore, por jo vetëm që u bën, po Sonja pati një sy të jashtëzakonshëm në ato kronika dhe dokumentar, që nuk e prisja me sinqeritet se asnjëherë nuk mund të them që si janë pritur filma. Kronika po të ishte emri im, ose po ishin në qërë. Dhe pastaj gjdo brez, Sonja mama që i filon gabimet nga e para, apo jo, pavarësisht se Viktor Gjika e tha këtë falje publike, duke si u gabimet për sëriten. Êshtë mos mirë njoje më tepër për femrën. Të vjen keqë, të vjen keqë.